Ne aktualisht e kemi që marrëdhënien seksuale nga 14 deri 18 vjeç nuk e dënojmë me burgim. Duke qenë, duke patur parasysh gjimnazistët. Mirë po, kur ndryshimi në mosh i një, le të themi, një 50 vjeçari me një 15 vjeçare, po. Do të thonë, e bukur. Nuk është e lishme. Me ligj. Është e lishme. Ti nuk mund ta dënosh dot në sepse nuk është me dhunë. Ne kemi lejuar. Tani ne duhet bëjmë një ndryshim, siç e kanë, duhet i japim një mënyrë, duhet kishim përcaktuar një lloj forme, jo të dalim në një moment dhe të kërkojmë një burgim popullor në një arsye, sepse na duket vepra që është kryer, na duket e rëndë. Po mirë, një herë duhet ta bëjmë, ja me opinion publik, do ta fusim dikënd në burg, dhe herën e dytë, dhe herën e tretë, po do dali shumë shpejt.